Nga arkive kemi nxjerr UPS-in për sonte të nderuar shkues, është ministri i Kulturës e Sportit Memri Krasniqi, se lëvizet në vështirësi në përmbyllje të festivalit Pri Film Fest, duke mbajtur falimin e tij kjo për shkak të përkthyesës. Sërë zëtri, në mbrëma, ladies and gentlemen, good evening. Është në si e veçantë që sonde jenë këtu në natën e hapjes edicionit të tretë të festivalit Pri Film Fest. A dhe në përthy? It's an honor to be here tonight on the opening night of the third edition of the Prishtina International Film Festival. I'll continue in Albanian, dhe të vazhdojnë shqipë kësaj do të ndihmojnë me përthimin. Dhe mund të them me siguri se sot në edicionin e tretë, ky festival në bënd njerë qilve dhe definitivisht ka krijuar fizionomin e ti të veçantë dhe po ashtu po bëhet edhe një referencë rajonale për gjithë Ballkanin. This year is the third edition of the Pri Film Fest, and we can say that that the Pri Film Fest have created its fizionomy. Fjala që e ka definuar këtë festival në pjesën e marketingut ka qenë fjala miqësi. Dhe unë mendoj se ky festival është një shans i mirë për kriju miqësi të reja. I believe that the word that characterizes this festival is the word friendship. I believe that this is a good occasion to create for friendships among all of us. Ndërmjet treja, ndërmjet aktorëve, ndërmjet regjisorëve, producentëve, filmbërësve dhe filmdashësve. Not only friendships between actors and producers, but also friendships between actors. Film lovers, filmmakers. Ajo që unë shpresoj shumë sinqeresht është që ky festival jetë një shans që kinematografia e Kosovës krijojë miqësi me kinematografinë e vendeve tjera dhe me kinematografinë botërore në përgjithësi. I believe that this is a chance for the kinematography of Kosovo to make relations with other kinematographies of other countries. Sepse kinematografia jonë ka nevojë për këto miqësi të reja, ka nevojë për këto shanse të reja, sepse ne kemi talentin, kemi mundësinë, por padyshim kemi nevojë edhe për shanse të reja. Because our kinematography has the chance, has the talent, and we really have we have a need for these relations with more support. Dhe mendoj se duke pas kaq transhishme mund ta konfirmoj se Ministria e Kulturës do të vazhdoj që duke filluar nga ky vit, siç ka filluar edhe në vitet e ardhshme, të bëj më shumë gjithçka është brenda mundësive saj për t'ju mundësuar, për t'ju ofruar këto mundësi të reja kinazëve tonë. And we believe that our Ministry of Culture will do everything to make these opportunities and help these actors and with these talents. Andaj këmë më stacionët më shumë.